Tartufi i Molierit, një dramë me vënë në skenë për herë të parë në vitin 1664, një dramë me shumë kritikuar dhe përfolur që nga i vit, do rivihet për të disatën herë në fakt, në skenën e teatrit Migeni në datat 15, 16 e 17 shtator. Në fakt, për të folur më shumë për këtë dramë, për gjithë punën që është bërë gjatë muajve qershore dhe korrik me kastën e aktorëve të kësaj drame, ne do të jemi sot në studio hapur pikërisht me regjisorin e kësaj drame, zotin Kushtrim Bekteshi. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që jeni në studion ton, megjithëse jeni në disa momente intensive pune, por i kujtoni gjithë provat e bëra më saktë gjatë 2 muajve, kështu për të qenë gati për premierën. Pa. Si duken aktorët? Shumë mirë. Kemi pas një proces gjatë, një proces të lodhshëm realisht, sepse kemi punuar në temperatura jashtëzakonisht larta, e dini si ka qenë qershori dhe korriku këtu në Shkodër. Edhe pastaj kemi pas një muaj një ndërprerje, sepse nuk ishte sezoni për të dhënë premierën. Tani vetëm jemi duke e rikthy. Shfaqem nivelin që ka qenë kur e paketum, dhe me thënë fund të korrikut. Edhe duke u plëcu disa detajet kostumeve, scenografisë, rekviziteve, kështu me radhë. Praktikisht gjithçka është gati për datën 15. Absolutisht po. Edhe sigurisht mbetet vetëm ftesa për shumë prej atyre që po na ndjekin, po me biletat si ka shkuar shitja? Nuk e di këtë informacion. Nuk e interesuar, shumë mirë. Më mirë të interesuar për pjesën. Nuk është që si jam interesuar, unë besoj që do të ketë njerëz që do vinë të shofin, besoj që publiku i Shkodrës, qytetarët e Shkodrës e duan teatrin, edhe duan të vinë të shofin, çfarë kemi bërë, edhe unë jam i sigurt që nuk do të bëhen si thonë, nuk do të pendohen që kanë ardhur. Kushtrim, pse pikrisht Tartufin? Tartufi, sepse flet është gjithçka që një temë e cila gjithmonë ka, si më thon, ka intrigu, sepse flet për mashtruesit. Mashtruesit që i kemi gjithandej, jo vetëm këtu, gjithandej në për botë. Flet për njerëzit cilët gjithmonë, më thon, për çështje përfitimi, për çështje pushteti, veshën me petkun, qoftë të legjioneve, qoftë petkun e politikës, qoftë petkun akademik, qoftë petkun e gjykatës e kështu me radhë, për t'i realizu qëllimet e tyre të pista. Në thonë, fletë për mashtruesit. Për zbuluar këto mashtruesit tuaj, pëse zgjole petkun e religionit? Mund zgjidhe ndo një petk tjetër, kështu nuk do kishte edhe këto, thashe themnajen e krijuar këtë pluhurin? Nuk, thashe thashe rëjtë, ata që mendojnë që ka diçka që nuk shkon vepër, të marrin të lexojnë veprën e Molierit, Tartufi, që është shkruar në vitin 1664, mund të gjenë bibliotekat e Shkodrës dhe të shofin që ka shkrujt Tartufi. Aty Tartufin e ka vesh Molieri me petkon religios, po e ka godit mashtruesin e cili vesh atë petk, po nuk është idejnë për atë petk. Kuptoni? Ndërsa në shfaqe, unë kam shku për te i kësaj. Në shfaqe në time, sepse Molieri Tartufin e ka trajtu që është klerik. Si me thonë, jo klerik, është në hierarki të kishës, dhe me thonë është prift, me të vërtet. Dërsa në shfaqen tim, aji nuk është prift. Kam një skenë, disa etyda që i kam shtu në skenë, ku aja zgjedhë këtë kostum, sepse e din se viktima e ti e radhës, organi, me thonë do e haj këtë karem, si e thonë ju. Do kapet në këtë grepin, sepse aji ka informacione për viktimat, e din që organi, si pas informacione që i ka dhe teksti, shkon që do ditë në kishë, edhe i thotë, atër, unë do veshe me këtë petk, sepse vetëm kështu do të mund të depërtoj dhe ta ma gjeps, mund të kontroloj. Në rast tjetër, po të ishte ta quim një shejk, a i sigurisht do të ishte kostumin e një imamit, një hoxhës, po të ishte një, si të theme, evrej, do të ishte kostumin e rabinit. Me thënë është profesion i ti, mashtruesit, me quajtë profesion, i cili bazë viktimës që zgjedh vesh atë petk, për të përfitu, për t'ja marrë lekët, e kështu me radhë. Gjatë dramës, e ka pranit elementeve të tjerë religjios? Po. A mendoni se nuk ka qenë zgjedhje e mirë kjo, mund të ndikoj disi, sepse gjithmonë temat fetare janë më të ndjeshme. Për te pjesës shtresës intelektuale që mund të ndjek dramën, me gjitha të flasim për masat e gjëra. Gjithmonë janë të ndjeshme temat religjose. Nuk e di pse mund tjetë dhe ndjeshme diçka kur nuk provokohet edhe nuk sulmohet ajo që është e ndjeshme për njerëzit. Më thonë këtu nuk shatas religioni,
nuk shohat asnjë profesion tjetër që në fund tartufi në shfaqje multiplifikohet, si më thon shumë ata dhe e ke në çdo universitet, në çdo religion e kështu me radhë. Do thon nuk shohat nuk provokojnë ndjenjat e sinqerta të njerëzve. Ktu sulmohet, atakohet mashtruesi, i cili veshët me petkun qoftë religionit, qoftë politikës, pra po e përmend, qoftë akademikëve për përfitim. Unë po e përmendi një rast, sepse nuk di pse mund tjetë ndjesh me diçka kur nuk provokohet religioni. Qoftë se unë trajtoj me një vepër që kemi shumë patriot në thojza në mesin e shqiptarve, cilët gjithçka flasin në emër të Atdheut, gjithçka flasin në emër të flamurit, gjithçka flasin në emër të figurave të larta herojve kombëtar. Edhe në qoftë se unë paraqes një personaj tili cili është gjithkund me Shqiponë, me Flamurin, me tatut Skënderbeut e gjithkund, unë nuk e sulmoj Flamurin, asë Skënderbeun e asë vlerat kombëtare. Unë e sulmoj personin i cili nuk është i denë për t'i mbajt ato gjëra, po i mbajnë për shkak përfitimit. Pse zgjollët të shtonit e tyde apo të realizonit edhe ndryshime dhe të rishkruanit nga pjesë të skenarit? Klasik tartufit. Pikrisht për të ardhë në pa, për qenë i qartë, themi ky ta quaj mesazh që du të jep, që tartufin e kemi gjithkund. Tartufi fshehet në për religione, fshehet në parti politike, në secilin parti politike, fshehet në çdo institucion, shtetit edhe në çdo organizazh, çdo korporat, çdo kompani. Pra e keni parë të arsyeshme si ketë të shtesa sepse ndodh, absolutisht, për qenë i qartë kjo ide. Më thënë për të ardhë në pa kjo ide. Edhe besoj që kur ta shohin njerëz shfaqjen, do të shuhen këto fashe thëme, këto shpifje, që them drejtën nuk kam befasu sepse nuk jetojmë me sjetë. Ndërkohë që flisni, mendoja diçka, a ka qenë i qëllimshëm pikrisht zgjedhja juaj për tartufin duke qenë se do tërhiqte pikrisht këtë vëmendje në komunitet, ka qenë një dramë e cila ndër vite ka pasur kritika, dhe keni menduar që do jetë një dramë që si do tjetë, do bëj buj, do ketë zë, edhe numri në salë do jetë edhe moj madha. Ka qënë disi një lojbë, një hile e regjizorit, i zgjellur një dramë e cila godet, si do qoftë? Thashkë e godet. Dhe më thënë, kam zgjellur një dramë e cilën kam qëfar të them. Unë ashtu mendoj. Mendoj që ma shtrus të kemi gjithë kundë. Mendoj që naiviteti, si është personazhi këtu i Jorgonit, lejon që ato mashtrues shumohen edhe ato mashtrues në sundojnë. Kështu që nuk jam portal për të fitu klikime. Me gjitha të atë që... Që t'i zgjell gjërat që t'provokojnë, gjëra bombastike... Me gjitha të atë që ka shkruar në për portale, me që jemi në këtë intervist, ja keni hel një sy? Që ka shkruar në portalit të ndryshme përgjësish lokale të Shkodrës? E unë kam ndjek dje ishte një konferencë për shtyp, kam arrit në ndjek vetëm një kronikë, sepse s'kam pas kohë, se po mbajnë para dite prova, pas dite prova, nuk e di që farë shkru të të ndrejten, nuk i kam ndjek. Shpresoj që vetëm ftohen publiku të shofe shfaqin, e nuk kam dhe një portal që ftohen publiku në mëzdin të shofin shfaqin, se mendoj që është pa moralshme, pa ndershme. Puna juaj për këtë dramë filloi me një audicion, ishum përfolur edhe në kronikat tona televizive. Na tregu pak më shumë për procedurën e punës tuaj gjithmonë. Ka qenë edhe një kronikë qysh në audicionin që kam bajt. Unë gjithmonë kur punoj me një ekip cilën nuk e njoh, mbaj audicion për t'i përzgjedhur rolet, për të bërë ndarjen mbas vizionit tim që e kam për ato personazhe, interpretimin tim për personazhet dhe për shfaqjen tërësi. Sepse jam i sigurt dhe besoj thellë këtë dhe më është dëshmu me punë, se ndarja e saktë e roleve është 50% i rezultatit që faqë, se pastaj 50% që kërkohet edhe hullumtohet me punë, me zbërthim, me prova intenzive, derisa të arrijet rezultati që unë e dëshiroj, e dëshiron ekipi, një rezultati cili besoj do të aknaqë publikun pastaj. Po puna me... aktor, duke qënë se shumica e kastit kësaj drame janë aktorët e teatrit Migjeni, si ka shkuar puna me to? Absolutisht, ka qënë një proces vërtet i shkëlqyshëm. Unë gjithë më ndjenë nevojt që t'i falemderoj edhe aktorët e stafin teknik, cilët ndoshta për ata ka qënë një proces më i mundimshëm, jo vetëm për shkak të vapës që e përmenda, po edhe për shkak të orëve që është punu që do ditë. Më thonë, asë një ditë nuk kemi punu më pak se 6 orë. Asë një ditë. Ka pas ditë kur kam zgjatë 8 orë, 9 orë, më varët nga si është zhvillu procesi.
Kështu që kanë qenë jashtëzakonisht për kushtum, jashtëzakonisht me e kanë bënë me shumë dashuri këtë punë dhe kemi pas një proces si më thënë, shumë kreativ, një proces shumë me një marrëdhënie të jashtëzakonshme ku kemi dhënë dhe kemi marrë nga njëri tjetrit, një proces me të mundimshëm, po besoj të fritshëm. Po për zgjedhje e personazhit kryesor, Tartufit në rastin konkret. Tartufi është një aktor i ri, që sa po ka mbaru studimet, një aktor që nuk e kam njohur më parë, Besford Berberi, i cili, kur hapa audicionin, më thonë, ishte interesuar të vi në audicion, nuk e refuzoj as kënd, më thonë, të vi në audicion. Edhe, të them drejten, për befasin ti me mbla shumë për shtypje, sepse nuk e një fjaqun, edhe falemdoroj edhe Ritën, Rita Gjeka, e cila e mirë kuptoj, me të thënë edhe për kraj, dëshirën time që ta kemat në ekip. Po ashtu ishte e jashtë me edhe Kristi Leshi, e cila është e Shkodrës, po nuk është pjesë e ansamblit. Edhe që të dy këta aktor, me thënë, u bën pjesë e ekipit pas audicionit. Pra ndaj, e ndjejt nevojshme, vërtet, ta falemderoj Ritën, sepse me kushtet që i ka teatri, ajo bërit pa mundurën që ata tjenë pjesë e ekipit. Ndërko, për te pjesës tematike dhe asaj që ka ofron skenari, nga na vizive dhe regjizoriale, që ka do shohin ndrysha, apo pse duhet vinë të shohin, që ka do ketë veçant në këtë shfaqe, në këtë premier? Në mendoj që është i veçant interpretimi i veprës, jo vetëm ajo që e kam sjellë në kohë. Sëpse shfaqa ndodhë, në gjarja shfaqes, ndodhë në kohën e sotshme, në vitin 2017. Aktorët janë të veshur me kostum që se cilin nga publiku e njefë, më thonë është e modës sotshme, që më thonë. Do të shofim një kolorit pasur të personajëve, të interpretimeve, të karaktereve që kanë kriju me shumë mjeshtri, se cili prej aktorëve. Edhe do të shofim edhe këtë temën që ju pe quni provokative, do të shofim se për qëfar fletë vërtet shfaqja. Unë do isha shumë i gëzuar, vërtet, jashtë zakonisht i gëzuar, në qofë se në shfaqje, përvec qytetarve që nuk i kanë këto paragjykime, se e njohin veprën, dhvim pikrisht ata cilët mendojnë që ka diçka provokuese. Pikrisht ata. Më thonë se kam... Unë jam shumë i bindur që njerës që kanë pa e parë shfaqen, se të flasish për diçka që ende se ke parë, më thonë për mua është e pandershme. Ose ka një tendencë, ose dikush ja ka frikën Tartufit, sepse ndjehet vetë Tartuf. Po, unë do doja shumë ata qytetarë cilët eventualisht janë manipulu nga këto fjalë, të vinë të shofin të vërtetën. Të binden ata, s'kam nevojë unë të arsjotoj, s'kam nevojë unë të përsëris të qëtar, të vinë vetë të shofin, se besoj që kanë sy për të parë, kanë vesh për të ndëgju, kanë inteligencë për të kuptu mesajet edhe, si me thënë, metaforën e shfaqjes. Letja lëmë kësaj premierës, edhe pa tjetër do t'jemi në të tjera interviste, Star Plus do jetë aty për të ndjekur nga afër premierën e Tartufit. Gjitha të, ju vetë pse zgjollët të vinit një shfaqje edhe në skenën e teatrit Migjeni? Unë gjdo herë kur më fëton një teatr, sigurisht e presë me shumë, si me thonë, me shumë dëshirë, sepse jam shumë interesuar të punoj me ensamblet ndryshme, dhe kur punoj me aktorët ndryshme, edhe unë shofë metodën time të punës e zhvilloj, edhe aktorët ndështë të mësojnë diçka nga unë, po edhe mësojnë nga ata. Rita, Gjeka dhe një pjesë e madhe ansamblit, cilët mi kam parë shfaqit, më tonë ka qenë një dëshire ka moqme që unë të vinë Shkodër, si do më së bërë sy e madhe që tjenë, si me thanë, më shtu insistus, ta qujmë në atë që unë të propozoj projekt, pas shfaqës që e kisha në Korçë, shërtori dyzotrinve, i cila unë da me gjitha gati qmime të i morëm Korçë, edhe pas asaj, aplikova, mbusha formularin, pasaj ato qështjet administrative, si është vendosë, bordi, nuk e di. Po jam shumë i gëzuar që erdha në Shkodër, absolutisht jam shumë i knaqër nga puna, nga pritja, nga atmosfera, nga energjia pozitive, nga kompaktësia e ekipit. Edhe, më pëlqen edhe Shkodra, sigurisht. Edhe qyteti. Shumë. Po, atë gjithë periudhën që kënë ndenjë në Shkodër, si e kënë ndjerë vetën, qytetin tonë, ka pasur mikëpritjet mjaftueshme? E kanë thënë gjithmonë që Shkodrant janë të njohur për mikëpritje, unë u binda. U binda? Jo, vërtet u binda, sepse jam ndjesi në qytetin tim. Ka një ngrotësi, një mikëpritje tjerë zakonshme, edhe ajo sigurisht në dikon pastaj edhe në punë.
Sepse kur ndjehesh mirë, kur je relaksuar, kur ndjen një dashuri të pa rezervë nga njerëz, atëherë ke një farë nevoje të japësh gjithçka që ke. Edhe ti ta reflektosh atë dashuri edhe për punën, po edhe ndaj njerëzve. Na tregu ti çka më tepër në lidhje me eksperiencat e tjera tuaja, me dramat e tjera të vendosura në skena të teatrove të tjerë të Shqipërisë, po njëkohësisht ju keni provuar edhe tek filmi. Na tregu ti çka. Po, kjo është shfaqja e 21 e juaja. E imja, që po e bën shkoda. Të gjitha bashk, teatrale dhe... Po, ja, vetëm shfaqje teatr, të flas, po, duke i përfshi edhe 4 shfaqje për fëmi, që i kam bënë qendrën teatrore të fëmijëve në Shkup. Shumicën e shfaqjeve i kam realizuar në Maqedoninë, teatrot ndryshme, kam 2 shfaqje, ta shfaqjen e dytë kam nisë në fakt në teatrin e Prizrenit, një shfaqje në Ferizaj, 2 shfaqje kam realizuar në Tiranë, njërën një teatrin kombëtar dhe tjetërën në teatrin Metropoli, një shfaqje në Sarajevë, në kuadër të festivalit MES. Thonë është bërë... Në Sarajevë ishte festival diçka? Është festivali MES, festivali njërë, shfaqja ka qene finansuar nga festivali. Kështë e qëmime? Po, ne kemi qenë, në fakte kemi hapë festivalin, kemi hapë në kuadër, nuk kemi marrë qëmime aty. Aty kemi trajtu një temë që po, nësë ta mendojnë shkodranë se plasë, aty kemi trajtu temën e terrorizmit islam. Për paragjykimet që kanë lindja me përëndimin, kulturat, për dramat njerëzore, realisht që janë bë, si me thamë, pjesë edhe e këty konflikti global. Ju jeni regjizori i përtej religionit? Flisni, unë, jo, pse më strajtohen, si me thamë, gjërat që dalin jashtë binareve? Unë besoj se çdo religion është në sens i pastër, është shumë patësor, është shumë human. Çdo ekstrem, çdo gjë që thirrë për dhunë, për mua është absolutisht e papranueshme, dhe unë si regjisor e kam obligim të trajtoj këtë temë. A është teatri skena mënyra më e mirë për të ndërgjegjësuar, për të përçuar këto mesazhe të daljes jashtë binarëve? Po ne si artist duhet të merremi me gjërat që na shqetësojnë, shoqëri, përcaktojmë një diagnozë me idenë që ndoshta publiku do të mendojë, parashtrojmë pyetje, që mund nga njerë t'jene edhe pyetje të rënda, po me idenë që publiku kur dalë, se publiku nuk ndryshon pas shfaqjes, po të rezonoj, të mendoj, të reflektoj, që pastaj sigurisht ajo diagnozë që përcakton arti, duhet në institucionet, gazetaria, parmëri të gjej ilaçin. Ndërprejmë pjesën e civis tuaj, po e quaj ju, nuk në cekë diqka për filmin. Pa tjetër, filmi është gjiruar në vitin 2016, verën e 2016, është gjiru në fshatin Gjona Madhë të Korqës, dhe ka dikun, mendojnë dështë është projekti që ka bashku më shumë aktorë se ndo një projekt tjetër, filmik. Kemi aktorë nga Shqipëria, nga Kosova, nga Macedonia, nga gjithë trojet shqiptare, aktorë me emër, Ndryqim Gjepa, mund të përmendi, Luan Jaha, Shkumbini Strefi, Ekshtu Meradhi, Lire Vinca, është një film i cili është komedieze, skenarin e kam shkruar unë, edhe ndodh me një fshat të konfesionit islam, me një fshat harruar, ku është komedieze, po flasë, ku hapet një kafene dhe aty sjellin 3 prostitute, edhe gjithë meshkujt e fshatit shmenden, çdo natë shkojnë aty, hoxha humbë autoritetin, se askush më nuk shkon në gjami, gratë e atyre burrave mundon t'i ndalojnë, duke mundu t'ju hedhin në për ushqime, gjëra, që shkaktojnë probleme shëndetësore, po nuk arrinë, në fund organizohen gratë dhe djegin kafën, me idenë që fshatit do të kthehet në normalitet. Në më thënë ka shumë personaje, 62 aktorë, janë 200 figurantë, kanë qenë pjesë e ekipit, ka qenë vërtet një projekt jashtëzakonisht i madhë, me shumë pak lekë për atë projekt, po kemi arrit të realizojmë. Me të shiron për të punuar. Po, vërtet, aktorët kanë ardhë me një entuziasm tjerë zakonë, shumë me një pagesë, shumë, se me thonë, simbolike, po më kam përkra jashtë zakoni shumë, montajin e kam baru, tash mbetet na ti kemi lekët, se gjithë mund të lekët e kemi probleme, se filmi do në dhe më shumë lekë për të mbaru korrigjimi fotografisë, muzika, toni, e kështu me radhë,
Gjithmonë ka qenë dëshira ime që premierën ta kishim këtë vit, mirë po mungesa e lekëve i ka zvarrit gjërat, unë po shpresoj se deri në fund vitit do kompletohet që pranverën e ardhshme të kemi një premierë. Ndërkohë, megjithëse ende nuk kemi parë premierën e Tartufit, por a mendoni të riktheheni në Shkodër qoftë me ndonjë shfaqje teatrale apo edhe ndonjë film? Për film, nuk e di, kam bën një film, se unë nuk jam regjisor filmi, të realisht kam bën një master për skenarë dhe regji filmi, kam bën dy filma të shkurtë dhe kjo është filmi me të regjizat, për për teatr absolutisht po. Gjdo herë, më thënë, kur shof që njerëzit ma respektojnë, ma çmojnë punën, absolutisht jam i gatshëm gjithmonë dë vitë këthe e më prapë edhe të punoj me këta aktorë, duke pas një proces ka qëtë bukur, pëse ja. Do kishtë diçka përçtuar në fund të intervistës? Vetëm mund edhe njerë të them këtë. Dë vinë të shofin shfaqin. Unë besoj që njerëzit edhe qytetarët e Shkodrës, para se të sjellin përfundime, do të vinë të shofin shfaqin. Edhe po shpresoj që ta kemi sallën mbushur, jo vetëm premier, po edhe shfaqit e tjerë. Ju falenderoj shumë që ishit në studion tonë edhe ju uroj suksese në premierën e Tartufit. Faleminderit shumë. Kemi qenë këtu në studio hapur me regjizorin e Tartufit të Shkodrës tashmë, jo atë të Molierit. Megjithatë, unë ju falenderoj shumë që na ndoqët edhe me datat 15, 16, 17 shkoni në teatrin Migjeni për të parë këtë dramë. Faleminderit që na ndoqët, miropafshim.